Për shëndetje nga kuzhina e Njerit, sot kam vendosur të ndaj me juve një video shumë interesante që nuk kemi me përgatit kur gjo, as nuk na nevojitin për bërës, kur gjo heq vetëm duar tona të shëndosha që na ka falë Allahi. Për çka desha të ndaj këtë video edhe për çka vlen, pra jo të regoj tash. Për juve motra edhe vlazën të dashur që keni shumë stres si çdo njeri prej neve gjatë gjithë ditës, sidomos ne gurbet shtresi, jemi full më shtras. A kemi termina, nena, nga anena, nga knena, shko pëna, hajden shpe, termina me fmi. Gjith jeta pra që shkon më shtras. Nuk ju merë gjumi notën, edhe këthejnë në kratë shmajt, në kratë djatë, bova ki ju në zanë me nxesi, ju sy qilë, prej shtresit edhe për pa gjumësis. Pa përdor qora, pa përdor tableta gjumit, pa përdor kur gjo heqë. Krejt pra që ka na nevojitën janë vetëm dy dur tona që na ka falë Allah e të shëndechme. Qka duhet me bo për këtë relaxim, pra para se me shku me flejt, keni mu bindë vetë për efektin, pa përdor pra kur gjo vetëm dy durët e juaja. I merni dy durët edhe para se me shku me flejt, këta dy ashtat onash këtu, i merni edhe 3-4 minuta kështu i fërkoni duart me zveti. Keni me po që shkini mu relaxu edhe keni me po që keni mu flajt si kurse kinji. Thuni njeri që ka përpëstën këtu jenë, si gjithmonë, do da motra që shkrujnë ose pa marë parasysh edhe vlazën, ah, këtu jenë genjeshtra. Oj motër, o vla inderum. Pse e keni këtë zanot mu përgjigjë para se me provu. Unë në gjdo vedo thamë që ka postoj, provane njëherë tani bindën e vetë, nuk jam të joshit asë një recet, me pakonën më joshit ndo një recet me parë, ose ndo një qaj, e mos me pas efekt, kisha thonë, keni drejt mua në ku. Jam të ndo receta falas, receta që nuk ju kushtojnë kur gjo, me lëqken e zemrës, mi ndimu gjdo mutre edhe gjdo vlau që ka nërvoj. Pra, provane njëherë tani falni, pse ngutën një gjithmonë, me komentu hala pa e provu. Pra atër së ju provane, pra dy onë të durve, këta dy ashtat i bashkoni kështu, duar të hopra edhe 4 minuta kështu, pra 3-4 minuta i fërkoni duart kështu. Keni me pa pra qësh keni mu relaxu edhe kam ju ndimu që keni mu flajt, keni mu që dit edhe vetë, pa përdorë kur gjoveq, vetë me onë të dy duarve që kanë mjë mshelë sytë si keni mu thonë kërë që si gjumit mirë, s'ku mbo sa e ma i menë. Bindën e vetë, 3-4 minuta pra, duke janis prej këtyre dy ashtave të duarve, të i fërku. Edhe e shifni vetë, bindën e vetë, motrat të dashra edhe vlazën. Nëse provani e sonte, kësmet më shkroni nesër, më base që zgjoni prej gjumit, edhe ne shkruajmë prap, unë që to jam nuk jam të hupë, e shefni vetë. Ju ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqen të receta të mija deri në recetën e radhës nga kuzhina e Njerit. Ju them mirë pofshim.